Me jetu vetë. More le të jeton vetë, po veç le të jeton normal. Po, po gjithë jetojnë normal, i nderum, a ka dikush jeton? Normale, po, ka rregulla normale. Pa rregulla. A tash na dhe më thonë, tash dhe më thonë, ose jetu me prindin, ata që ndrove ka fundi. Mu martu, po dhe me thonë, gjithqysh me u martu, apo? Obligim e ka parësor, me gjetë dikon e u martu, jo me metën, 3-40 vjetë aty, Ja, që të vëmë shto s'pajtona me ty, Se shumë gra, shumë gra mund t'i lëndosh me këtë deklaratë. Do me thonë që drejtë, fala mo, ti ko ke edhe ignorante dhe fodull, fal që po tham, edhe ignorante dhe fodull. Do me thonë, puno pak ma shumë, lexo pak ma shumë, edhe fodullokun tënd, leje te shpia, kur të vesh studio televizive, ti këtu i ki 1, 2, 3, 4 gra, i ki edhe shumë gra që na shikojnë, na këtu jemi për me shpërnda vlerat edhe vlerat që na i përfaqësojmë. Që ato që na i përfaqësojmë e jo këto vlerat e tua shkurta. Edhe ajo, çka në, çka, çka. Nëse s'ka para, çka. Unë edhe 50 ti bëj një që të si ti të mara, dhe veç ta, ta, I vjen po jemi moshën qartë. 45 vjeçare që atëherë është e lumtur, është e gatshme u martu, çka ka të keq aty? Ideja është se secili.